Pas Tiranës, qyteti i Shkodrës është kthyer tashmë në një vatër të nxehtë sa i përket të prekurve me COVID-19. Nga sa bëhet me dije nga Ministria e Shëndetësisë, në 24 orët e fundit janë kryer testime për 236 persona të dyshuar, ku 17 prej tyre kanë rezultuar pozitiv. Nga këto 17 rastet e konfirmuara, 9 janë në Tiranë, 1 në Elbasan, 6 në Fier dhe 1 rast në Shkodër. Nga sa raportohet, edhe në Malsinë e Madhe ka pasur 2 raste të dyshuar si të infektuar nga koronavirusi, por në përgjigjet e testimit, ato kanë rezultuar negativ. Lajmi është bërë i ditur nga Komisioni Mbrojtjes Civile për qarkun Shkodër. Për fat të mirë, raportohet se nuk ka shtrirje të koronavirusit në qytetet të tjera të prekura deri më tani. Bëhet me dije se janë testuar 2989 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 400 raste në të gjithë vendin, e ndërsa kanë humbur betejën me këtë sëmundje 22 qytetarë.